Komisioni Europian ka reaguar për dhunën e ushtruar nga policia spanjolle ndaj mbështetësve të referendumit katalanas, ku mbetën të plagosur rreth 900 persona. Dhuna nuk mund të jetë kur një instrument në politikë. Është detyrë e kryeministrit spanjoll Mariano Rajoy për të menaxhuar këtë proces të vështirë në respektimin e plotë të kushtetutës spanjolle dhe të drejtave themelore të qytetarëve. Ne i bëjmë thirrje të gjithë aktorëve politik që të lëvizin drejt dialogut. Edhe Ministria e Jashtme e Britanisë së Madhe tha se referendumi është një çështje që i përket qeverisë spanjolle dhe popullit të saj. Ne duam që ligji spanjoll dhe kushtetuta spanjolle të respektohen dhe sundimi i ligjit të mbështetet. Spanja është një aliat i ngushtë dhe një mik i mirë, forca dhe uniteti i të cilit janë të rëndësishme për ne. Nga ana tjetër, Charles Michel, kryeministri i Belgjikës, tha se dhuna kur nuk ishte përgjigje e duhur dhe bëri thirrje për dialog politik. Ndërkohë, asnjë zyrtar i Bashkimit Evropian nuk ka bërë ende një deklaratë zyrtare në lidhje me rezultatin e referendumit.